Thank you.
Pjesmarja juaj e nderon dhe i heshon këtë 100 vjetor. Unë
kam shoqitur disa nga ngjarjet më të rëndësishme historike që kanë të bëjnë me ndërtimin e kishës në Bec. Fillimi i shekullit 20, popullin shqiptar e zuri në pozitën më të vështirë të historisë së tij. Para dhe gjatë shpallit se pavarësisë të Shqipërisë, vendet fqinje i shfaqen hapur lakmit e tyre shoveniste ndaj trojeve tona. Ushtrit e tyre, nga fund i vitit 1912 dhe fillimi i vitit 1913, deportuan në Kosovë dhe viset e tjera shqiptare, duke zbatuar platformat e tyre antishqiptare. Po i përmendi tri nga këto, shprëngullin e shqiptare me dhun nga trojet e tyre, kolonizimin e Kosovës me Serbë Marazez dhe konvertimin e fesë me dhun. Populli shqiptar u mobilizua për të vendin mbrojtje të adhërt, duke kundërshtuar dhe luftuar dhunën serbe dhe malazeze. Në mbrojtjet e popullit u vunë edhe kleriket fetar katolik. Vlen të përmendet atë Luigi Palaj, i cili u ekzekutua nga ushtria malazeze në 7 mars 1913 në janosh të Gjakovës, së bashku me 50 shqiptarë të tjerë, duke kundërshtuar konvertimin e dhunshën të fesë katolike dhe islame shqiptare në ortodokse slave. Për këtë akt mizor, u mor edhe shtypi evropian i kohës, por nuk patin të një reagim të ashpër politik. Kjo ngjarje me ruse ishte piknisje e ndërtimit të kishës në Bec. Fillimi i luftës së parë botërore, popullin tonë gjeti në gjendje të vështirë në të gjitha aspektet. Në pranverën e vitit 1916, ushtrita austro-hungareze deportuan në shumicën e territoreve të Kosovës, duke larguar ushtrit serbe dhe malazese. Gjatë fundimit të Austro-Hungarisë, 1916-1918, jeta shqiptare u bë mendje në të gjitha aspektet. U lejuar gjuhën shqipe, të drejtat kombëtare, shkolla në gjuhën shqipe dhe liritë fetare. Si filloi ndërtimi i kishës në Bec? Shqiptarët e besimit katolik dhe islam, si vëllezër, e prirën nga iniciatorët Vendas, Eli Kola dhe Nik Martini dhe të ndihmuar nga Austro-Hungaria, vendosën që të gjithë së bashku të fillojnë ndërtimin e kishës në Bec. Tokën e tyre e lëshuan familja Eli Kolve. Ndërtimi filloi në verën e vitit 1916 dhe përfundoi në fund të vitit 1918. Famullitari i parë nga viti 1922 ishte Don John Bisaku, i cili përbos shërbimit fetar u angazhua dhe në mbrojtjen e popullit shqiptar. Këtu vlen të përmendet memorandumi i përpiluar nga Don John Bisaku, Don Stephen Kurti, Don Luigi Gashi në gjuhën franke në vitin 1930, dërguar lidhjes së kombeve dhe kancelarive evropiane, ku informuan për dhunën serbe dhe malazeze mbi popullsinë civile shqiptare në Jugosllavi, nga viti 1913 deri te viti 1930. Për këtë arsye dhe shumë arsye të tjera, këta priftrin ishin pengesë për pushtuesit serb e malazez. Gjatë periudhës të mes dy luftave botërore dhe në vitet e para të pas luftës së dytë botërore, në këtë kishë, përpos besimit fetar, zuri vend edhe shkolla shqipe. Të ndëruar pjesëmarrës, kjo kishë dhe familjetarët e saj në të gjitha periudhat historike kanë luajtur një rol të rëndësishëm fetar dhe kombëtar, duke i dalur në mbrojtje fesë dhe adhërt. Faleminderit nga ju. Në mandatet e dëbirit e shpirët e qenjë. Amen. Kiri i Zotit tonë Jezu Krishtit, dashuria e fiutat, dhe ndikimi i dhuratave të shpirët e qenjë, që u gjëdmon me ju. Amen. Lazë dhe motra. Ne, kur jemi para njëri tjetrit, kërkojmë falje. Kër dalëmi para Zotit, kërkojmë shijet. Sepse
vetëm në përmjet pendejcës personale dhe mëshirës Zotit, ne mund të jemi dej për të dalë për para aftyrës ti. E nësat duami të dalëmi për para aftyrës ti. Ta shofëmi atë në sy, në shpirtin tonë, dhe në kishën në të cëllën ai, në prinë, në udheqë, në donë, në falë, dhe në pregadit për qilin. Pra ne, si të ti, pëndohme për fajet dhe mëkatët tonë. Po i rfejhem, dhe ju vëllëzër dhe motra, se kam katnuar shumë me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajnë tim, për fajnë tim, për matë madhin fajnë tim, pra në ndaj për i porositën se lëmës mëri gjithmon virgjër, të gjithë engjëve, shejtërve dhe ju e obdezër dhe motra, që të lutëni për mua Zotin Vyotor. Ky i gjithë pushteqëm pasë mshirë për ni, në i falë të mëkatët tonë, dhe në për cilë drejt jetës e pasosën. Yeah.
am si jesh në Maria që për një fillim i shpëtimi, bëj që festa ditë lindje saj, të në zjelë pache në vërthej, në për Zotin ton Jezu Krishtin e birin tër, që me dy jeta në mërëton në bashkim me shpirtin, shajt hy, për të gjithë të shekuj Lexim për librin të Mikaës profet. Kështu thot Zoti. E ti, o Betlehem, e frati vogël ndër bajraqët e Judes. Prej teje do të më dal ai që do ta sundoj Izraelin. Zanafilla e ti prej kohëve të hershme, prej ditëve të amshimit. Prandaj, hyj do t'i dorëzoj derisa të lindë ajo që ka për të lindur. Atëherë, te prica vëllezërve të ti do të kthehet ndër bijtë e Izraelit. Ai do të ngritet, do të udhëheq me fuqinë e Zotit. Me madhërinë e emrit të Zotit hyj të vetë. Do të banoj në qetësi, sepse ai do të jetë i madhë skaj më skaj të vendit. E ai vet do të jetë paqja, fjala e Zotit. Apostol, drejtuar Galatasve. Vëllezër, kur erdhi koha e caktuar, hyni dërgoj birin e vet, të lindur prej gruaje, të nënshtruar ligjit, që të shpërblente e të nënshtruarit e ligjit.
që ne ta fitonim birin në shpirt. E prej se vërtit jeni bi, hyi e dërgoj në zemra tona, shpirtin e birit të vet, i cili gërthe. Aba, o atë, këndej më nuk je sklav, por bir, e mbasi e bir, atërherë për vullnet të hyjit je edhe ta shikimtar. Fjala e Zotit. Breznit e Jezu Krishtit, të birit të Davidit, të birit të Abrahamit. Abrahamit i lindi Izaku, Izakut i lindi Jakobi, Jakobit i lindi Juda dhe vëllezrit e tij. Judes i lindi prej Tamares, Faresi dhe Zara. Faresit i lindi Esromi, Esromit i lindi Arami, Aramit i lindi Aminadabi, Aminadabit i lindi Naamani, Naamanit i lindi Salmoni, Salmonit i lindi prej Rahabes Bozi, Bozit i lindi prej Rutes Jobedi, Jobedit i lindi Jeseu, Jeseut i lindi Davidi mbret. Davidit i lindi prej ish gruas e oris Salomoni. Salomonit i lindi Roboami, Roboamit i lindi Abijai, Abijait i lindi Asafi, Asafit i lindi Jozafati, Jozafatit i lindi Jorami, Joramit i lindi Ozia, Ozis i lindi Joatami, Joatamit i lindi Akazi, Akazit i lindi Ezekia, Ezekis i lindi Manaseu, Manaseut i lindi Amosi, Amosit i lindi Jozia, Jozis i lindi Jehonia dhe vëllezrit e tij në kohën e shprënguljes në Babiloni. Pas shprënguljes në Babiloni, Jehonis i lindi Salatieli, Salatielit i lindi Zorobabeli, Zorobabelit i lindi Abiudi, Abiudit i lindi Eliakimi,
Eliakimit i lindi Azori. Azorit i lindi Sadoku. Sadokut i lindi Akimi. Akimit i lindi Eliudi. Eliudit i lindi Eleazari. Eleazarit i lindi Matani. Matanit i lindi Jakobi. Jakobit i lindi Josefi. Fati i Maris, prej së cilës lindi Jezusi që quhet Krisht. Lindja e Jezu Krishtit ndodhi kështu. Maria, nëna e ti, pasi u fejua me Jozefin, para se të banonin së bashku, u gjetë shtatë zën për virtyt të Shpirtit Shenjt. Tashti Jozefi, i fejuar i saj, pasi ishte njëri i drejt e nuk donte ta publikonte çështjen, mendoi ta lëshoj fshehtazi. Po sa në mendje të ti vendosi të bëj kështu, ja se ju duk në ender angjëlli i Zotit dhe i tha: Jozef, biri Davidit, mos ki frikë të marrësh Marin të fejuarën tënde, sepse foshnja që është zënë në të, u zu për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Ajo do të lindë djalë, e ti nxitja emrin Jezus, sepse ai do të shërboj popullin e vetë prej mëkateve të tia. E gjithë kjo nxau që të shkonte në vend, fjala e Zotit e thënë në për profetin: Ja, virgjera do të mbes shtatë zën e do të lindë një djalë, të cilit do t'ja nxesin emrin Emanuel, që do të thot hyj me ne. Fjala e Zotit. Rabbi ty abri. Të ndëruara motrat e nderit, të gjitha kongregatave që një të pranishëm, të dashtën besimtar të gjitha familive, e si të mos ju kësaj kishe të cëllës për i festojmi 100 vjetorin e lindjes. Shumë të ndëruar, autoritete, ju që vini prej gjitha niveleve, për si të mos të ndëruar kryetarë. Falenderoj për mbështetjen dhe për praninë, nërë që së bashku sot të kremtojmë këtë moment kaq të madh. Dhe shërët falenderoj Zotin, që festa e parë e imja pas shpalljes e dioqezës rej Prishtinës, dhe konfirmimit të asajt vjetrës Prizrenit, si i peshk i kësaj dioqeze Prizren Prishtin, po e celebroj këtë mesh zbashku me ju, si i peshk me juaj, po dhe një kosisht në këtë moment kasht të rëndësishëm, kur ne kremtojmë 100 vjetorin e kësaj kishe, dhe kremtojmë festën e madhe të lindjes së Zotit bekuar.
kemi dëgju në Ungjill, breznit, dherë të lindja Krishti. Por ne do shkojmë në Zanafil, shumë shkurt. Kuj ka rajt kjo kish, themelet e veta. Themelet e veta i ka në kopshtin e Edomit. Aty ku engjëlli i Zotit premtonte që do të zgjedh një grua, që do t'i shkel krytë gjarnit mashtrus, i cili nemën të shpirtit keq dhe t'lik, e ka futën njeriun në mjerimin e vetë në botë. Rajti ka atje të dëshmia e profetve, si që kemi dëgjuar në leximin e parë, kur Mikaja profeti thonte se do të zgjidhet një virgjër që do të lindë. Kjo nuk është shkallgoje, sepse ne kur në historinë e njerëzimit nuk kemi mujtë me pa që një njeri nuk lindë prej nanës dhe babës. E këtu thuhet do të lindë një virgjër. E kemi pa breznit në Ungjill, i kemi dëgju gjitha të brezni, të cilat të ndanë 12 brezni prej fese Abrahamit që beson të në kryusin e vetë, e deri të Davidi që e mërte mbretnin e popullit Zotit. E kemi pa edhe breznit prej Davidit e denë Babiloni, kër populli i Zotit është të shku për mësë dëgjesën në vetë ndaj vullnetit Zotit. Dhe pastaj 12 breznit prej Babilonis e deri të Jozefi, kër Zotit ka vendos me e shpërblyje popullin e vetë, deri të Zoja e Behum. Vlezër të motra fërë të dashtë. Vishna Mari është zxedhën me vullnetin e hyrë të atëhere, kur popullin i Zotit të shpjek në mendje, në zemre dhe në vujtje. Dhe është bogati për ta marrë shpërblimin. E ne i Zotit në përmjet Vishnës Mari ne ka dorue Krishtin. Krishtin shpëtimtar në botës, fjallën e mishnume, Zotin që esë mbi tokë, Zotin që folën me buzë, Zotin që dëshmonë, Zotin që naftonë, eni në qirë, për ju nuk është toka. Eni të kunë ju që jeni të dërmumë, në shpirë dhe në zemër nga vujtjet e botës. E janë i se unë në ju që liraj. E janë i në jetë. Ju që vdisni, pse do një të njëtoni në vdekje? E janë i në jetë, sepse unë do t'ju rinxalë. Dhe do t'ju marë me vete në jetën e pasosën. Kjo është përëndimi Krishtit. Pëste kjo kish, e merë një dimenzion të ri. Ku nuk është vishni popullis Zotit që e pretë mesin, për është një popull i Krishtit që me mesin pretë shpërbimin. Kjo frym e fejs, këtë zjarë feje, shpresë dhe dashnije në kombin tonë dhe në të troje e ka vushën pali, e ka nezë me zemrën e vetë, me predikimin e vetë, me të shpinë e vetë,
prej qëtë herë, fillën breznia parë e kësaj kishe e derit të Gjergj Kastrioti. Sepse preshen palit e derit të Gjergj Kastrioti, kjo kishë ka ditën të lullzoj, kjo kishë ka ditën të imsoj botën, kjo kishë ka ditën të jep martirët dhe shenjtër kishës universale, kjo kishë ka qenë burim i dashurisë dhe i paqës. Edhe populli jonë mrena kësaj kishe. Edhe pastaj mund të numërojmë breznit prej Gjergj Kastriotit e deri të pavarësia Shqipnisë. Deri të kuari lindis. Kur të gjithë shqiptarët edhe njerën vendisue që nuk du të harruar shpirti i vjetër, nuk du të mohuar trashëgimia shpirtnore për bashkët, për du të respektojmë lirinë e sejcelet, që çdo kush të zgjat vetë, në çfarë mënyre dëshiron të drejtohet Zotit, me çfarë pritjesh dëshiron të shkojnë në qiell, ose me shvarnime prej qiellit dëshiron të përballë vujtjet e botës. Dhe pastaj kemi edhe breznin e tretë, që kjo kishë ka prej Patër Luiqit e derit e ne. E gjithë kjo histori e kishës dhe njëkosisht histori e popullit ton, e vendit ton, e këtyre, e kësaj toke dhe këti në qielli, është përba me vujtje. Është ujtë me qakun e martirëve. është frimzue me jetën e shenjtërve. Dhe është majtën gjallë me punën e sakrificën e palodhshme të bijve të kishës. Këndej, ne i sotë, duhet të falenderojmë i Zotë për gjithat mirat të cëllët ne i ka dhanë. Sepse, si shkëm thamë në katedralin e Prishtinës, festën në festën në nënës të rejze, Zotë e ka shpërblye vujtjën tonë. Sepse në ka dhanë nënë të rejzën. E cëla e mbëllon gjithë atë të qërë në ka munguë në histori, si dëshmi e një shpirtit që do Zotin. Si dëshmi e një njëriut që do në tafërmin. Për ne kërë e pytë një nënë të rezën, pse sytë të tu shkelqejnë? Atër e thonë të sytë e mi shkelqejnë, sepse durë të mija kanë fshin shumë latë. Bën edhe jo këta. Dhe kini me pa që kanë me shkëllqyje sytë tuaj. Edhe Silia Shejte, me njohjen e diocezës Prizren Prishtinë, na ka shpërblyje besnikrin dhe lidhshmërin historike të pashkëpotshme preshen palit e deri sot me kishën e Romës. Dhe me papën për në i dhezër të mutrë. Të dashur miq dhe dashamir që këni ardhën sot në kryptimin e kësaj feste. Kemi tri obligime të gjithë. Obligimi parë është që të shterrojmë njëre për gjithmonë dryshime tona. Dhe të bimë në gjojë për të falenderu e Zotin për të mirë dhe të cërën në i ka danë dhe po në jepë. Detyra dytë është që të këthjelojmë mirë në menjën dhe zemrën në të qëfar në ka ndodhe, në të qëfar jemi. Sepse
një popull që s'mon men vetën. Ai popull nuk ka të ardhme. Sepse është kullaj me harruvet vetën. Për është zërë me gjithë. Për nej, dëshëroj që të lusë Zotin. Nërë që të gjinët një rrugë pache edhe pajtimi mes popojve, mes nesh këtu në Balkan, sepse sa do që do të jetë e vështirë, pachja nështë më e dobishme se lufta. Këto kemi përjetu, ne. Dëshuria është ma forë se urrejtja. Falja është shumë ma dobishme se i nati. Ani pse dhe më zemra, kur du të mi bëhë të gjarë. Po le t'i bëhëm sërë që t'jetë e nevëshme. Sepse ne jemi të bitë e paches. Ne du të jemi popull paçdashës. Dhe mbi gjitha, ne du të falëndrojmë Zotin për këtë paqe. Dhe du të mësohemi si shkon thonë një qinë herë, edhe të dim të jetojmë në liri. Se zve të ke fundit. Liria nuk është me shkjo, që tjetë nuk vinë me ushtri e me pushtete për të nësunua. Për neve du të kemi lirin e shpirtit. Ato që në atot shëmpale, kur ju drejtohet Efezianëve. Sepse, po nuk e kemi lirin e shpirtit, ne jemi robë. Po nuk e kemi lirin e zemrës, ne jemi sklavë. Kush në liron nga vetë vetja? Guximi i shpirtit dhe dashuria e zemrës. E sot populli jon ka nevojë të mendoj që të jetë i lirë mrena zemrës vetë. I lirë për të zgjedhur çfarë në zemrën e tij. Për të zgjedhur uratën dhe mënyrën si do të mja paraqiten Zotit lutjen e zemrës vetë. Kus mundet me pengu e t'i kanë që këtu ratë t'ja thoi Zotit Shqip? Pse du t'i kush po friku e me e të shuhe këtë Zotë bukur t'kore dhe këta konë bukur e që kënojnë këto? E kështu më radhë, e më radhë, e më radhë. Ftoj, të gjithë njerëz e dullet mirë. Kishën dhe gjithë besimtartë, që me ndërmjetësinë e Virgjënës Marie të lutemi Zotit ju tonë, të në pasuroj me shpresën e lume, të në pasuroj me pranin e të birit vetë Zotit tonë Jezu Krishtit, të në pasuroj me gëzim që më zgjelimi duke u trishtue se kemi me vujtën botë, por të gëzohemi që kemi me lumturue jetën e pasosën, dhe të në aftësaj Zotit hyu jonë që të bami të gjithë punëtor të vyrë të paqës mes njerëzve. Amen. Besoj në një hytë e vetëm. Amin. Kriosin e qëndës dhe tokës, të gjithë shakësit dhe të shkurin që në shimin. Në një zotë e vetëm, Jezu Krishtin, një të vetëmin bilin e hytë, të lindur për atit para të gjithë qekujve, hytë prej hytë, dritë prej dritës, hytë vërtet prej hytë të vërtet, të lindur një të kriuarë,
gjenjë me atin, në përmjet të cërë të kryon të gjitha sende, a i për një njerëzit dhe për shpëtimin tonë zbriti prej qilit, e umbishua për vërtit të shpirë të shenjë, në kërënur një lidës mëri dhe u bën njeri, dhe u krisua për një një punë si bilat, së e dhe rrëmas, dhe u nëzatë të tretën të disi pas shkrimeve, e u ngrit në qenë, dhe rime të gjatë një atit, dhe për siri e të rime në ati, për të qëkuar të qatë të tekurit, e mbretria e ti dhe të ketë mëllim, e të së një shpirë të shenjë, që është Zotë dhe jetë bërës, që vjetë prej atit e prej birit, dhe se bashku me atin e me birin, adhërohet e lavdërohet, që foli me anën e profetve, e me linkisht e vetme, shenjte, katolike dhe apostolike, dëshmoj një përzim të vetëm për faljin e mëkateve, për esin gjallës e vdekurve dhe jetën e pasosur. Amen. Lezër dhe motra, në festën e madhe të kësaj kishe, në lindjen e Zojës, do të drejtojmë uratën tonë hyut atët gjithë pushtetshëm, nërë që të gjithë ne të mund të kemi ndjenjen e falenderimit dhe fuqin e lutjes. Këndej, me gjithë zemër, do të brohrasim në lutjen e përbashkët, duke bështet ata me thanje, dëgjoje o atë lutjen e popullit tënd. Dëgjoje o atë lutjen e popullit tënd. Për babën tonë Franceskon, për i peshvin tonë Dodën, dhe për meshtarët tonë, në mënyrë që ata të jenë të palëshëm në flimin e vetvetes për ndërtimin e kishës. Të lutemi. Dëgjoje o atë lutjen e popullit tënd. Për të gjitha familjet e bashkësisë sonë famullitare, që duke u takuar së bashku në celebrim festiv të meshes, në të të mund të njojmë veten si bi dhe vëllëzër. Të lutemi. Dëgjoje o atë lutjen e popullit tënd. Për secilin prej nesh që të jetë i vetëdijshëm për të qenë tempull i Shpirtit të Shenjtë, i themeluar mbi Jezu Krishtin dhe në jetën tonë, të adhurojmë Zotin atë në shpirtin e të vërtetën. Të lutemi. Dëgjoje o atë lutjen e popullit tënd. Të lutemi Zotin e bekuar për të gjithë ata të cilët e kanë ndërtuar këtë kishë, për bamirësit e saj, për meshtarët të cilët kanë shërbyer në këtë kishë, për vëllezërit dhe motrat që i kanë kaluar në amshim, që gjatë viteve kanë kontribuar në ndërtimin e saj, në lutje dhe në shërbim të bashkësisë. Të lutemi. Dëgjoje o atë lutjen. Prëno, po të lutemi, o Zotë, këtë ratë të cënë po të paracet popullë jëtë, dhe bënë po të lutemi që të pranosh sakrificën e gjithë shërbyzve të në gjillit të cënës kanë përnuë me vujtje dhe me sakrificë, duke të shpallë ty, duke të dëshmu ty, dhe duke përnuë në zemrat të njerëzve. Bënë po të lutemi që kjo ratë e jona të jetë pranishme para këtyre sate në për Krishtin Zotën tonë. Amen.
tani ju ftoj që të lutni edhe jo vëllezërit e motra, që në mënyrë që kjo fli e imi edhe juja të dalë pëlqyeshme për atit hyu të gjithë pushtetshëm. Zoti e pranon fjellë prej duarve tua, ajo të ashtë për nere në bilë e në të ti, se dhe për në bilonë, dhe ka marë kishë së një të shemë. Nëndimoftë, o Zotë natyra njerëzore, një të lindurit biritën dhe se dhe duke lindur nga vjeçra, nuk e prishi vergjerina në nësëpërëshe i trojatë, a i na pastrof brem kateve, që të pëlqej flia jo, në për Krishtin e Zotin të. Amen. Zoti qoft me ju, me shqirin të. Të i lartë zohoj me zemra, Sa
jeshej të thot dërbërimin qdo shetri. Ty pra po të lutëm, shëndroj këto dorata me hirin e shpirtit tanë, që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishti. Ai, kur vullnetarisht po pranon të mundime, mori buhën, të falendroj e theu u avan zansëve dhe të zasahme. Mehmi e hanit e gjithë për i këti, kjo është korpi jem që do të pliju hëtë për ju. Pashtu, pas ju grida, ka mori edhe kirkun, përsëri falenderoj, u adhan zansëve, vetë dhe zahë. Merni e pini të gjithë për i këti. Kjo është kirku i gjakutim, i bezlidhjes e rejit dhe thamë shuar, që do derdhët për ju e për shumë njerës për faljen e mëkatëve. Bërë këta në përkujtimin të. Misteri fis. Unë tojë ndekjem të mbelësat, shpallim gjallim të me, dhe kërësa marën të me në kërës. Prandaj, o Zotë, duke përkujtuar ndekjen e gjallin e biritan, po të kushtojmë bukën e jetës e kekun e shpëtimit. E po të falenderojmë që në rejove të qëndrojmë para teje e të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvejtri që shpijet të shenjë, të në bashkojnë një trup të vetëm, të gjithë ne që pëmarën pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Letë bje në mendë, Zotë, për kishën tënde të shpërndarën e kataranët e botës, për sësën e dashuri bashkë me Papën Franciskun, me i peshbim tonë këtu të praneshëm dodën dhe me gjithë klerin tënde. Le të bje në mend edhe për vlezërit tanë e motra tona, të cilit pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqen në mëshirën tënde. Pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi, ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëmi pjestar në jetën e pasosur me Marinë Virgjër Hyllinëse, me shenë Jozefin fatin e saj, me shenjtrit apostoj me gjithë shenjtrit, me shenë nënën Tereze, me të lumë të martirë shqiptarë, që gjithë herë të pëlqenë ty, që të madhrojmë dhe të lebdojmë në për Jezu Krishtin birin tëndë. Amen. E tani, një menjë dhe një zemre, do të lutëm i lutjen të cënë e kam suve vetë Zotë Jezu Krisht, i cili na jep kujdesin e ti për tokën dhe na i mundëson dëshiren ose lakmin të në për qëllin. Këndej, thojmë i zbashku, a të hy, u shëjtë roftë e emri jëtë, artë mërëtnia jote, u bavë vëllënejsa jote, si në qëll ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme, në i pësot, në i falë faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të bim në të ndim, por në liron nga i keqi. Në liro, po të lutëm i o Zotë prej gjithat këshijave, dhe për mirësin tënde në e pacën e ditë tona. E nësajtë të mshire sate, do të liromi për gjithë mund prej mkatit, e do t'jem të sigur për shdo të rubullimi, duke pritur shpresën e lume, arde në shëllbusit tonë, Jezu Krishtët. Tio nësatë i mbret, gjithë kushteqëm, ti lumë të nëmshëm, o Zotë Jezu Krishtë, ti u këtër në postëve tu, për le pacën, për ju japë pacën time. E një për t'lutemi, mos i shikëm katë tonë, për fejnë e kishë sate, je pja saj, si pazunnej se sate, pacën dhe bashkim, ti që e ta në mërëtran në shekuj të shekujve. Amen. Pacha e Zotit qofë për herë me juve. Amen. Dhe tani këtë pacha e bashkëndajmë me njëri tjetër.
boshë vëllë që mërë në zemërë shëmë për jetën e pasurës. O Zotë Jezu Krishtë, në të më të që mërë në të më të që mërë në të më të që Ja qenë që hirtë, ja i që shlirë në kate të botës, të lumë të ata që të të grishur në të rejzën e qenqë. O Zotë, o nuk jam i denjë, që të marë pjesë në të rejzën të ndë, por përrej një fjallë të vetëme, dhe shpirë të e një të të shumë. Tashti do tjetë momenti i kungimit shejtë, të gjitha ta të cilët janë të përgaditur me sakramentin e rrëfimit, pagëzimit, mundën marë dhe me marë kongimin.
O Zot, ti ke ushqyer kishën tënde me misteret e shenjta, bëj të gëzoj në arejën fatlume për ditlinë Shën Marisë Vjetër, që i solli mbar botën, që i solli mbar botës shpresën dhe agimin e shpëtimit, i cili jeton e mbreton në shekuj të shekujve. Amen. Vlezër dhe motra, në përfundim të kësaj mesës shejte, në mesin ton u kanë dashtë jetë dhe kryeministri këtë Kosovës, zotëri Ramush Haradinaj, për përshkaqe të agjendës e ti të ngarkuar, s'ka qenë mundshme që sot jeti pranishëm. Pastaj kryeministri Kosovës ka dërgu një mesazh urimi për ne, kështu që mesazhin e ti jeftoj që ta përcjell zotri Lahi Ibrahimaj. Pastaj, pas përshëndetjes e ti, ftojmë edhe kryetarin e komunës së Gjakovës, zotri Ardian Gjini. I ndëruar im zotë, Don Gjergji, Don Dush, Don Kola, gjithë ju pres fetar, votën derit, besimtar të kishës, i ndëruar kryetar Ardian Gjini, Asandrejs, Muarre Musa, gjithë ju të praneshëm votërë dhe vlazër. Kam derin dhe knasin që nëmër të kërë ministit të ndojnë një mendolje për kishën e Becit dhe Don Kolzefin si familitar. Don Kolzefi, familitar, kisha e lindjes Zojës Besk, Gjakovë, Republika e Kosovës. I ndëruar Don Kolzefi, me lejonit e shprejurimit e mija të sinqerta në 100 vjetorin e kishës, lindja e Zojës, duke njohur rolin shëmbulluar që ka pasur kisha katolike shqiptare në respekt edhe në të vitit e mbarë kumëtar të heroj tonë Gjergj Kastrioti, kam derin si kryeministër i Republikës e Kosovës që udhëroj medaljen Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Uroj të keni fat, shëndet dhe mirëqenje ju, besimtarë dhe gjithë populli shqiptarë. Qoftë livdu Jezu Krishti, sinqerisht Ramush Haradinaj, kryeministër i Republikës e Kosovës. Respektuar, një zotë të Gjergji, priftri të ndëruar, familitar, besimtar, personalitetet të respektuara që sot jeni këtu. Unë jam shumë i lumtur edhe i nderuar që kom mundësinë me i thonë disa fjalë mas një meshe të mrekullueshme në këtë vend para një kishe të mrekullueshme në 100 vjetorin e kësaj kishe. Fillimisht, duhet të them se unë besoj që janë të rallë ata popuj që kanë pas një fat sikur populli shqiptar, që kanë marrë në trupin e vetë plagë ndryshme, po që kanë rrit shpirtin, edhe ai shpirt ka mrimi shëru kombin. Trolljen, edhe vetë krijimi i kombeve për i popujve të ndryshëm, ka pas historinat ndryshme, por nuk besoj të ketë pas popull në cilin kisha, kleri, po edhe fejt tjera të kenë pas rol ashtë të rëndësishëm në formësimin e kësaj që nësot i thajmë shqiptarë. Çështja e dytë për cilën unë duhet ju uroj sot është se e kemi përpara një këmban, shpresoj që kjo këmban ka me këmbu për qina vjet që vijin. Edhe ata që kanë meni prej asoj kodre, nuk kanë meni vetëm këmbanin e kishës, po kanë një këmbim të rojve, që i tha i peshkri. Kanë meni një këmbim të historisë jonë. Urime kjo ditë, ata që vinë, festofshin 100 vjetor tjerë në këtë kodër, në këtë kishë mrekullueshme. Faleminderit shumë.
të dashur vllazër dhe motra, të dashur besimtar. Jemi në përfundimin e kësaj meshe të shenjtë dhe të festës së famullisë, ku së bashku festua 100 vjetorin e shëmurimit e kishës. Më lejoni që në emrin tim dhe në emrin tuaj ta përshëndes dhe ta falenderoj për pranin në mesin ton, shkërqesin e ti, Monsinjor Do Xhirxhin, që o dheqe me shëshejte dhe me petkun e ti, naftoj që të jemi të krishterë të mirë, po ashtu i falenderoj të gjithë vëzrit, motrat e nderit, rregulltarë dhe rregulltare që me praninë e tyre e bën festën tonë më madhështore. Falenderoj kryeministrin e Kosovës për dhuratën dhënë kësaj kishës tonë këtu në fshatin Bec. Po ashtu falenderoj kryetarin e komunës Zotri Adrian Gjini me stafin e ti, që sot ka morë pjesë në festën tonë dhe për kontributin që ja ka dhonë kësoj famullie duke rregulluar parkingun në hyrje të kishës. Zoti ju shpërbleft. Po ashtu falenderoj komandantin e policisën të Gjakovës, Zotri Kris Gjokaj, me stafin e ti. Falenderoj Palë Prend Ndoja, që ja ka dhuruar kishës komunën që këto ditë në ka ardhur. Zoja Bekume, t'ja shpërblet me t'mira në jetë dhe në familje. Në fund, falenderoj motrat e famullisë, këshillin e kishës, kurin e famullisë, rinim dhe gjithë besimtarët e famullisë që në kanë ndihmuar që kjo fest të shkon sa më mirë. Po ashtu i falenderoj gjithë besimtarët e famulliave tjera që janë të pranishëm në meshën shejte, po që gjithmonë bekimin e Zotit. Falenderoj Radio Marinë e Kosovës që në përmjet kësaj radio mundësohet që zari i Zotit të mbrinë në familje tona. Dhe në fund falenderoj vëzrit Demaj për zërimin. Ashti pra ljus shkërqesin e ti që pas tukjes përfundimtare të meshës të banë edhe bekimin e komunës. Gjithve ju falenderoj për pjesëmarrje. Zoti me ndërmjetësin e Zojës e Bekuar u dhuroft hire dhe bekimin e familje tuaja për shumët. Ndima jo në shemën të Zotit. O Zot, dëgjoj lutjet time. O Zot, hyjgjët pushteqëm, te ke vunë në zemrat tona zërin e ungjillit, dhe ne për t'iftuar njerëzit në lutje dhe për t'ju kujtue pranin tënde, kemi zgjedhë kombanën që të komboj zërin e Zotit në këtan. Bekopët e lutëm i këtë komban,
që ajo të këmboj gjithmonë zërin e pashës dhe të dashurisë së Atë ndër ne, në për Krishtin Zotin. Amen. Familitari dhe familia na ftojnë të gjithëve që të marrim pjesë në koktejlin të cilën e ka përgatitur familia pas mishës. Ndihma jonë është në mendë të Zotit. Ai që krijoi qiellin e tokën. Çu bekuar emri i Zotit. Ai që përgjigjon jetës. Zotit qof me ju. A ti e biri e shpjetishe. Amen. Shumë në pace. Amen.